Alba flet për dhemshuri, për mendime pozitive, duket sikur gjithnjë më tepër ky takim po shkon në zonën e miqësisë, më duket mua. Megjithatë ne do të ndjekim pjesën tjetër dhe rikthehemi ta diskutojmë në studio mbase jam unë gabuar. Ke dëshirë të hapësh ti apo të hapun? Po normal ty të takon të hapësh, po me që më dhe pak kështu konfidenca që a kam dëshirë të hapun, kam një ide. Akoma më bukur. Kam edhe unë një surprizë për ty. Jam kurioz. Okej, vetëm pak, një sekond. Mbylli pak syt. Ama mos i hapa kur të mund. Për zotin. Tani mund të hapa. Okej. Faleminderit ty. Ok, pastaj kjo është surprizë tjetër. Mos e pyet shumë një femër, duhet tak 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 të veprosh. Veprosh direkt thu. Po. Për ka herë edhe galanteria bot vetën. Po. Nuk po vetëm direkt. Ti e shpytu dy herë vetëm për galanteri. Pastaj normal, herë tretë ose tepër. Po e tretë, jo dyta. Të lutem. Wow, faleminderit. O dhe kjo? Kjo universi Albës, në mënyrë të vogël. Me siguri ke marrë ndonjë kështu shenjë universi apo? Çu jepeti pas karaxhit. Universi Albës i vogël. Ma merr mendja që këtu mund të ketë ndoshta ndonjë që e varr ose të varsja ose të byzylyku, po shenjë universi apo? E kuptuam gjithë që e shkafët, po. Ej, shumë faleminderit. Ja, thjesht nuk unë nuk është se e pi alkoolin. Mos e pi, mos e pi. Po përderisa e bërë gjithë të respekt. Cheers, gëzuar, salute. O këta fjol do të sështë e në jemi ndasëm në këtu qip që marrë. Që të bëjme, që të bëjme, egzagjerova. Sa shumë e të prova. Se më qumë kanë shpejt, se po më të rëmë kanë shpejt njërë. O, bu, me, prit. Unë bërte jam gati për të martuar. Po, jatani. Kjo universi, e gjete. Sa e bukur. Shumë e bukur. Për që? Te për e bukur. E di qërë më pëqenë më shumë ti. Ideja vlera që ja kështuar, që lidhët me pjesën që unë kam thënë, që parë kam pojtë, dhe më thëmë nga shisha shampanjës dheri këtu, po më përqenë shumë gjithë gjënë. Më përqenë shumë sytë të ujë, më dhurate që kemi do. Po, më sytë e vogla i kam që të përqenë të sytë e mi. Ha? Më njëra si shkëllqynë, për thjeshtë, tani për shembu, kur boj i cheers, ka disa herë bëhet një përqafim. Por, nuk e di po jeftot. Shumë politike, more mua bemi, ma bash. Që ja, përqafime nuk i ke qef. Jo, i kam qef përqafimet, po sërse jap vetën atë shumë për në fillim. Okej, ndoshtë të përqafime në lejmë studio, këtë ke takimi dytë, falë, se flasë për herë shumë keqë, këshu ishë... Në studio ose të takimi dytë, shohim njëra do kemi takimi dytë, po, ndoshta, edhe rase do e kemi takimin e dytë, prapë ndoshta, pastaj ka edhe diçka. Për takimin tjetër ta kesh parasysh, në rase do të ketë. Mos pyt shumë, që unë atë veprojnë në rase du në diçka, jo me pytja. Me pytje, unë ikin nga tavolina. Shkoj bukur, shkoj lëzeqëm. Momentin e parë, Alba mu duk vajzë vërtet shumë e drejtë, që ka drejtimin e vetë, nuk e humë kohën asë kur, edhe endjeva që vajzë me menë kokë, ka shumë good vibes. Down to sa i vëmendshëm Gerti, sa i kujdesshëm me detajet. Çfarë doje të tregoje ti, përveç se të impresionoje Albën? Që mu fut edhe Alba te syt. Kështu që dashëm i tregu që me vërtet kam pas vëmendjen ke thon thosh takimi, po jo takimi, ke episodi i parë edhe ke episodi i dytë. Dashëm ja tregu që e pash, që mu fut ke syt, e kupton? Këtë dashëm e tregu. Do ta kishë bërë me çdo vajzë këtë apo ishte jo, me çdo vajzë jo, sinqert jo, me çdo vajzë jo. Normal, kuptoj gjithë cili ka preferencët e vete dhe rritën shkallët. Alba, funksionoi kjo strategjia e Gertit që të të bëndë të ndjeshe më mirë surprizat, të mëndja në detajet? Ta them drejten ishte një gjest aq delikat, aq i bukur, që shumë e rallë të shohësht të meshkujt sot e kësaj dite. Të mbaj e menë gjdo loj detaj, prej ditën e parë, qëfar kam veshur, qëfar ngjyre ka qënë, cila është preferenca ime, edhe madje edhe fjalet e mija në lidhje me universin, se di aty ngella seriozisht, realisht pa fjalë kam ngel. Ishte gjithë shumë i bukur. Shumë vërtet. E ke vënë byzylykun sot? Sot se kam vënduar byzylykun, kam një histori interesante. E nuk e di, a mund ta besojmë këtë gjë Alba në këtë pikë? Po. E kam çuar në argjendarit se nuk fut byzylyku.
Syri. Syri po shenjë. E shef po shenjë, o shenjë, o shenjë. Po, mund të themi syri, po... Jo, edhe ju a them realisht, ndoshta edhe mund të ketë një prapa vi, po ndoshta... Po ti ishte okej, okay, Byzyliku do e kishe vënë sot? Si, po, pa tjetër që do e kishe vendosë, në rase do t'ishte okej, okay, Byzyliku. Pa tjetër që po. Unë jam person që dhuratat ja duroj shumë, edhe me realisht më bë shumë qefi për dhuratën, edhe që kishte një simbolik shumë të madhe, mirë po jam edhe person që në rase më bëjnë dhurata, pa marë parësysh edhe sikur me Gerti, mos më shkoj mirë mua betin të ardhmen. Unë dhuratën prapë do t'a vendosë se njeriu ka investuar kohën e vetë, për të ma bërë atë dhuratë, dhe unë e vlerësoj kur njeriu investon kohën e vetë tek unë. Mm-hmm. Pa marë parësysh si vinë situatat. Kështu që po, pa tjetër që po, do e kisha vendosë. E di çfarë më kujton Alba me këto fjalët që thot, më kujton një gjë që unë e mendoj për ne gocat. Kemi një gjë shumë gabuar, shumë pak gjëra kemi ne të gabuar vajzat. Jo, që nuk arrim dot të dashurohemi më njëherë me djalin që na respekton. Duhet të vuajmë një cik fillim që ta dashurojmë. Pse ne kemi kaq vështirë të na ngjisi zemra dhe shpirti me ato çunin që na respekton dhe na bën të ndihemi të veçanta. Un kam pasur një eksperiencë pak të vuajtshme, edhe shkaku i eksperiencës që kam pasur dhe sot e kësaj dite kam arrit me një fazë tjetër që e di që vetëm ndjenja nuk mjafton. Janë disa gjëra që analizohen sepse jeta nuk është sot për sot, edhe jeta nuk është vetëm unë edhe partneri. Marrëdhënia jote e vjetër. Po, ishë marrëdhënia ime vjetër. Dhe nga eksperienca kam mësuar që kur të zgjedh një partner jete, duhet i mendoj gjërat si do të jem unë personalisht, unë bashkë me të dhe unë ai dhe fëmijët ton dhe familjarët ton. Po çfarë janë gjëra që janë vërtet vërtet? Marrëdhënia jote më parshme? Po, përderisa ka pas ndarje, patjetër që po ka pas zhgënjim. Mirë po, ka pas dhe shumë situata mbrënda këti procesit që më kam bërë që ta shoh jetën në disa pikpamje shumë të ndryshme dhe më kam bërë që unë të jem e vështirë për të besuar dikë, të jem e ftohtë kështu siç jam, sepse kjo është mënyra se si unë testoj, analizoj dhe janë disa gjëra tjera që nuk mund t'i tregoj prej fillim, sepse rase i tregon prej fillim, atëherë rase dikush është në një mashtruesi niveli të parë, thjesht i përshtatet gjërave që unë tregoj se si analizoj unë, si testoj unë, i zbaton, bie unë dashuri, pastaj vetëm kur e merr vesh, kur thuhet Darda e ka bishtin brapa, ti mendon pas ka ndodhur atë. Si? Ai sy pas ka ndodhur pra, ka rënë dashuri me dikë që ajo i quan mashtrues të nivelit të parë. Po, dhe kur nëse Alba do të jetë gati, do të jetë potenciali i atij. Megjithatë, Alba, nëse ti thua që Gerti është sjell sipas manualit, pra i ka për çdo gjë siç duhet në takimin tuaj të parë. Nuk është se kam ndonjë manual specifik. Po mirë, po marrim atë të një djali që paraqitet në mënyrë ideale në takim. Është i përgatitur, fliste, ishte shumë solar. Ishte shumë i vëmendshëm, po, ishte shumë i vëmendshëm. Edhe kjo gjë është vërtet për t'u vlerësuar nga ana e një mashkulli, që ka ardhur aty dhe të përkushton vëmendjen dhe paraprakisht është i përgatitur, siç okay, përmend edhe ti. Po, një gjë, që ai vetëm një gjë, ai harroi ta bëj dhe ty prandaj nuk të shkon, që thua duhet ta shikoj dhe pak. A ka diçka që thua mam dhe këtë ta kishte bërë? Nuk u mendova ka gjatë, ndoshta se unë ndërpreva ata jo pjesa që nuk e ndjeva atë pjesën e energjisë, atë pjesën e ndjenjës sport. Po pra, sport. Qfar do ishte një gjë që mund të ta zgjonte të ty atë energjinë? Gerti pyet shumë. Shumë e vërtetë. Ai Gerti. Ç't bëj? Ç't bëj në shkretë? Ti të shqetëson kjo gjë që ai pyet. Për mendimin tim, unë jam femër, edhe unë kam qef, edin një mashkull ta ketë atë karakterin që të jep një farë lloj udhëheqje, një farë lloj respekti, jo udhëheqje diktatoriale që të thotë Alba ti do bësh patjetër si them unë, jo në këtë lloj forme, por kur vjen pjesa te këta delikatesa, te pjesa sensuale, unë e kam qejf pak udhëheqjen. Te pjesa e delikatesës së sensuale, më të përgatitur për këtë klasë. S'kam qejf sensuale, nuk e kuptoj. Jo, duhet marrësh iniciativën, ta përqafosh iniciativën Gerti. Ta përqafosh po pyetur. Ajo e ftohtë. Unë jam i ftohtë. Kush da ka të përqafim? Si ti gjisha për Alba dhe Megi. O Alba, unë mendoj që me këto mendime që ke i bje që ti ngelesh ndërë familjes mi, për Zotin. Po për deri sa dhe... Më falj pak sa ide. Për deri sa dhe një muaj i bëj 27, ndoshta, duhet ndryshoj pa. O, gjithë më duke të takimu, më duke si kur Alba ka fol me Gerti gjithë kohës,
se kur i bie ke derë dhe folë me synin magjik që shef edhe nuk ta hap derë me të lonë në hymrejna. Shumë, se asë si gjithë di una nga Alba dhe. Ashtë më shumë, ashtë më shumë, dua takim në Alba që të aqesë kush është Alba e vërtet. Edhe jo me këto fjallë gjithë se ti folë shumë diplomatike këtu edhe janë ca fjallë se nga një mduket se kur jam të pak shumë ato lajmet të politikanë aty në parlament. Kujdes mos përplasësh. Po jo, jo, ajo që duhet ta di kush është Alba vërtet, atë duhet të përplasësh. Pa, po thua që Alba kishte dërtuar një mur me Gertin. Gerti fliste. E pyetë se nga muri dhe vetëm ato sy të Albës, asgjë di nga Alba deri tani. Nuk e di, a keni gjuhë gjë, po unë s'kam gjuhë asgjë nga Alba që ta di kush është Alba vërtet. Ka ndërtuar ndonjëherë në Alba. Prandaj aq për shumë konkret takimi. Alba, po si kën, prandaj kisha marrë me veta. Për çfarë përgatitur në çdo rast? Për gjithsesi po. Ma vërtet fikëm me vetë. Po, fika ishte sërish me Albën. Fika ishte sërish me mu. Da, bitë. Kjo ishte për hapjen e shampanjës, që mos të keq kuptohemi, se nuk jam një serial killer, jo, për të jam këshu shumë e ftohtë, po. Gerti, të e pak, se Alba ka shumë pritshmëri, ka shumë pretendime, është gati-gati, e pa mundur në njërë t'i plotësosht të gjitha, apo kur sa dhe për fjongot? A thena lodhi kjo suknaq për fjongot. Po, aty, pse, nuk kuptoj pse e fejete. Unë nga bona e zbukurova, gjysore me i lill. Aty me prishe, dasëm. Dere ke dasëm është ko shqiptari. Në një moment, kur i pasha të dy gotat me fjongo, se di pse përfytyrova atë pjesën kur shkoj kur ulem dasëm, që shoha ata gotat e zbukuruara, kur shkoj te tavolina çifti, që janë ata fjongot e bardha. Dhe më thonë, ishte një përkushtim shumë i madh nga ana Gertit, po, dhe njerë, si thua, gjela me krip, po kripa pak me karar. A, me ndonë që bërë më shumë se të zduhe. Po, nga që ke thënë një gati për të martuar, pra? Unë jam gati për të martuar, po nuk isha shkua të direkte për të martuar. Po, thua që Gerti kishte bërë përpjekje pak më shumë se të zduhet? Të vendosi pak në pozit kjo gjë, fakti që a ishte përgatitur aq shumë, sikur ai kishte shumë pritshmëri ndaj teje mbase. Edhe ti je në pozitën që mbase nuk ja plotson dot pritshmëritë. Për ngacmim do ta thoja po, po e di që është nuk e marrë për të madhe, nuk e marrë për të keshë, realisht. Ishte diçka, unë jam person që bëj shumë shaka. Ajo mund tjetë ndoshta një nga gjëra që ndoshta ja shtetit, në botën përëndimori, bëjnë ata loj romanticitete, mi po ne këtu nuk kemi mësuar ma atë loj romanticiteti atë që dartë, mi po kjo nuk do thot që unë mos e pranoj, po thjesht jam natyrë që bëj shumë shaka. E kupton? Edhe kur vjen çështja shumë delikate, shumë sensuale, i marr shumë me sportivitet edhe se di pse e kam këtë lloj natyre që prandaj s'ka vë dot asnjë përqafim Gertit. Prandaj nuk ja vë dot asnjë përqafim. Po jo, ai nuk i mori hapa që ta japë përqafimin, kështu që s'kam se çfarë ti bëj. Nuk do çojmë un këmbë që të shkoj t'ja jap përqafimin e para ose ti them Gerti hajtëm përqafo, apo jo me Gert Luka. Se çfarë priset ti Gerti? Jo, asë gjë më thotë drejtën, edhe nuk është vite në krah, ta kapi në krah. Po ti pa do të shkosh. Se shkove ta përqafoje ti. Po sepse të situatë nuk desha. Pasis. Doja? Nuk e kanë djerë. Jo, të situatë jo. E kuptonë? Do shka da i se kanë djerë energi. Nuk e di, unë vërtet nuk e di. Qa ndalon të dy, qa është ajo barirë në mes që ndalon të shkëmbi me njëri shumë. Me gjenë shumë me njëri tjetrin edhe... Nuk përcojmë njëri tjetrin. Unë mendoj që, Alba, unë mendoj që ka dy lloje dashurish. Është ajo dashuria që ti sa po e sheh e kupton që ky njeriu do të trondisë jetën edhe ashtu. Të rre zemra më njëherë dhe ka një dashuri që të hyn brenda te pa e kuptuar. Pra ti do vi çdo ditë në këtë emision, do qeshësh çdo ditë me Gertin, me batutat që bën, me këtë shokun tënd të ri dhe mbase një ditë të premte që Gerti do mungoj, ti do të marrë malli. Dhe aty do kuptosh që ore mbase kjo që ka dashuria. Kështu them unë. Po ndoshta mund marr malli edhe si për shok, jo patjetër formë dashurie, okay, po se di. Nuk e mohoj atë që thua ti, po patjetër. Unë mi shaka bëra Gerti se jeni ju dy në studio. Por unë mendoj që kështu ndodh tipikisht. Po. Kështu që për mua kështu do ju ndodhi ju. Ti e di vetë, unë nuk flas dot për zemrën tënde. Po me çfarë kuptoj ju nga? Do na ndihmoj Armando me takimin që ti mungoj. Armando do ndihmoj patjetër. Faleminderit Armando që ti mungoj Albës. Takimi juaj ishte shumë i bukur, në fakt mua më ka dhënë një ndjesi shumë të mirë. Edhe mua. Po, nuk e marrë këtë gjë nga të dy ju, tani që bëhet kjo përballje në studio. Megë, e di pse ka filluar i papritur, se Neda na ka fotë atë situatë, Alba e pranoi, normal që femra duhet ta pranoj vetë, edhe unë normal që e pranova, sepse nuk ose koma këtu për Albën, kupto? Neda na futemi i sugjerim, sugjerimin e pranum të dy, se normal që të dy da pranojmë, jo vetëm njoni, pra edhe prandaj ndoshta nuk ka filluar ajo gjë. Kupton, nuk ka për shembull si vajzave të tjera që kanë vendos vet
edhe o pak më ndryshe. Okej. Ne kemi ardhur dy ftoht, kemi ardhur easy peasy si thotë. Megi po bëj pak si toksike? Nuk paske ardhur ti vetëm për mua këtu, paske pa ardhur për tjera? Ua. Sa u tregove shumë kështu. Universi është Alba. Ha? Universi është Alba pra. Po ndoshta për ty. Sa shakata Alba, sa shakata Alba. Alba. Okej. Duart e mia janë një peshore. Ktu kemi dashurinë dhe ktu kemi miqësinë. Nga do anoj kjo peshore për Gertin? Duhet ta vendosim një peshore ndoshta këtu. Jo, mos e manipuloti, mos fol ti, mos fol, tani flet Gerti, ku ano peshorja? Sinqer. Sinqer. 55 është shoqëria. 55 është shoqëria. 45 o... Dhe, Alba? Sa e jafë do tjetë Gerti për të përmbysur, për të plotësuar ndoshta? Sa, falë, falë. Nuk e njove, se kapë. Sa jafë do jesh. Shaka be prapë. Peshorja jote, Alba, peshorja jote, i lëm shakat më njanë. Peshorja jote nga. A mo pëqesh, ha? Dhe shifin që përbusqesh gjithë kohën. Alba. Unë pëllej për momentin 60 me 20. 60 shëshëri, 20 do shta ka mundësi. Nuk oqin. Okej. Okej, mirë, mirë, është sukses i madhë duke qënë se pjesa me madhë e takimeve këtu mbyllën me zdoa ta shof më kurë. Pa tjetër, dhe unë fakt duha të të pysin që këtu, se unë kam, ja 13 vjetë që kam dalë nga tregu. Më thuaj. Më këtë shirti mua kë, apo më duket mua? Ashtë si shirti në studio kë me njëri tjetëri? Do doja ta quaja flirtim, po t'jeme sinqert, mendoj që Alba është një vajzë e zgjuar, nuk dua t'ja përfundime, jo nuk dua t'ja përfundime, se unë do presë që në basë në një të ardhme, ata mund t'ken takime tjera dhe nuk do flasë për këtë gjë. Po atë e kur t'je takimi tyre i fundit, nuk t'a plasë, se nuk t'a mbaj më brënda. Kjo ishte për pusën për sot, urojmë që t'keni kaluar shumë bukur në pranin tonë dhe këtyre zemrave të vetëmuara që po bashkohen pak nga pak. Kalofshi një fundjavë sa më të bukur për para dhe bashkë do të shihemi të hënën.